Përshëndetje gjithëve, nga unë Drin Ejupin, ky është Direkti më i ri. Këtu në ATV shohim se çka dalloi këtë ditë. Prokuroria në aksion konfirmon nisjen e hetimeve për dyshimet në Ministrinë e drejtuar nga Gërvalla dhe Damka, se janë të përfshirë mbase në aferë korruptive. Hetime nisin edhe në Ministrinë e Liburnaliut, ndërkohë PDK-ja thotë se po punon në sigurimin e numrave që të kaloj tërheqja krimi, mundësisë të tërheqjes një pjesë të trustit. E ndërkohë sot Kombëtarja e Kosovës nis aventurën e saj në rrugtimin në Ligën e Kombeve dhe me synimin për kualifikim në Evropian, ndalesa e parë ndaj Çipros. Dhe nisim pikërisht këtë direkt me detaj më të hollësishme rreth Kosovës, pra kombëtarja jonë nis rrugtimin e saj në Ligën e Kombeve me synimin që të sigurojë një pozicion në Evropianin e radhës dhe ndalesa e parë pra do të jetë Çipro-Kosovë sot nga ora 18 në grup janë dhe Greqia dhe Irlanda Veriore, pra sot nisin ndeshjet e para. Qeshori në fakt do të jetë shumë i ngarkuar dhe mbase do t'i jap rrugtim të qartë se çfarë do të ndodhë në këtë grup, pasi ka Kosova ndeshjen e radhës më njëherë në fundjavë të dielën me Greqinë këtu në Fadil Vokri nga ora 8:45. Pastaj në qeshor po ashtu me Irlandën Veriore me 9 qeshor, 12 qeshor është ndeshja e radhës Greqi-Kosovë dhe 2 ndeshje të tjera të fundit të grupit në shtator, 24 shtator me Irlandën Veriore si mysafir dhe e mbyll grupin me atë që e fillon, por në Fadil Vokri me 27 shtator kundër Çipros. Ndërkohë, derisa kanë mbetur edhe jo shumë kohë nga fillimi i ndeshjes, janë publikuar edhe formacionet e të dyja ekipeve, natyrisht vëmendja tek Kosova, Allan Xhires që do të luajë ndeshjen e tij të parë, kështu me thënë kualifikuese të rëndësishme për të parë se si do t'ja dalë në synimin e tij drejt kërkesave që kanë dardanët e minimumi është kualifikimi. S'ka tjetër. Muriq është në port, pastaj Aliti, Kryeziu, Rahmani, Kastrati janë 4 që janë mbrojtjes me kapitenin dhe yllin e skuadrës Rahmanin aty si shtyllë kryesore, pastaj Valon Berisha, Fazli dhe Idrizi janë në mesfush, ndërsa sulmi do të përbëhet nga një treshe bukur e fuqishme me Rashicën, Zhegrovën që ka marrë numrin 9 dhe Muriqin që po ashtu është në një element të lartë të formës së tij. Për detaj më të hollësishme tani do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë të cilën do ta realizoj kolegu ynë nga ATV Ylberi me dikur edhe reprezentuesin e kombëtarës së Kosovës, tani trajner, bëhet fjalë për Muhamet Dragushën. Ylber, përshëndetje nga studio. Përshëndetje Drini për ty dhe për të gjithë teleshikuesit tanë. Pra, si që the edhe ti, edhe pak minuta do të fillojnë ndeshja mes kombëtarës së Kosovës dhe asaj të Çipros. Kosova tashmë edhe Çipra i kanë publikuar edhe formacionet. E ne për të diskutuar për kombëtarën e Kosovës dhe çfarë presin në fakt çfarë pret vetë një ish-lojtar i kombëtarës së Kosovës Muhamet Dragusha, ajo që kështu dhe do ta marrim në intervistë. Përshëndetje zotrit Dragusha, faleminderit që gjatet kohën për emisionin direkt. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është hera e parë, unë që jam para kamerave të ATV-s, ju përshëndet gjithëve dhe punë të mbarë. Tashmë janë publikuar formacionet, përgjellësi Allan Xhires ka vendosur që në sulm të startoj me treshën Rashica, Muriqi dhe Zhegrova. Po ashtu kemi edhe një mbrojtje, pasi që kemi një mbrojtje me disa mungesa. Cili është mendimi yt për ndeshjen që do ta zhvillojmë pas pak me Çiprin? Po, kemi ndryshime, mas pari kemi ndryshim do të në rreshtim të lojtarëve, apo në strategji trenerit, pasi ne kemi luajtur 4-2 trener me trenerin para prak, tashmë kemi një formacion pak më ndryshe, luajmë 4-3-3, një ekip me sulmues. Edhe mendoj që vija e sulmit është në një formë shumë mirë, e dim gjithë, Milot Rashica luan në një prej kampionate më të forta, ka qenë lojtar startues,
edhe sigurisht se e meriton atë vend, edhe pse ndoshta nuk ka dhënë maksimumin e tij në ndeshje, në disa ndeshje, po mund themi që tashmë ai forma e tij veç është në ngritje dhe po shpresojmë që dita ditës ai të jetë edhe më i fortë siç kemi dëshirë na ta shohim. Kurse Vedat Muriqi e dim që ka bërë një punë të jashtëzakonshme me Mallorcën, do të thotë ka qenë një prej shtyllave kryesore që ekipi i tij të mbijetojë në ligën spanjolle, kurse Edon Zhegrova me të vërtet është një kënaqësi e madhe pasi ai edhe Muriqi, po edhe kjo treshe e sulmit janë të tren nga Kosova, po Edone ka bu një ngritje shumë madhe në karrierë, do të thotë me shumën në Lill, edhe po mendoj që niveli i tij është rrit. Unë kam qenë prezent edhe vetë në një stërvitje, edhe pas një seancë stërvitore, në fund sigurisht se ardhë rasti edhe për më ullu futboll, edhe në ndeshje pash në një formë të jashtëzakonshme Edon Zhegrovën, ku shënoi dikon 3 gola, jo vetëm gola, po gola të jashtëzakonshme që din me shënuaj. Do të thotë kam një parandjen që me të vërtetë Edoni sot do të shkëlqej me këtë dyshën përpara që janë. Kurse në mesfush po shohim disa ndryshime, jo shumë të mëdha, pasi tashmë veç na është limituar numri mesfushorëve kemi vetëm 3, po është Valon Berisha që edhe Valoni ishte mirë, mendoj sa e pashën në ndeshje, do të thotë në ndeshje stërvitje, mirë ishte, edhe me kondicion ishte mirë, do të thotë qëndronte mirë, po shpresoj ta jap maksimumin. Valonin jemi mësu ta shohim duke marrë përgjegjësi mbi lojën, duke marrë do të topin, duke qarkullu, duke mos ikë përgjegjësisë së ndeshjes, presionit po ashtu do të din ta përballoj, edhe me të vërtetë është kënaqësi që kemi një Valon Berisha në mesfush. Pastaj kemi aty Fazlin, lojtar nga San Galleni, dhe kemi Blendi Drizin nga Schalke, që më të vërtetë po tregon vetë ju tregon emrat e tyre, do të thotë, apo klubet e tyre ku ata veç luajnë, tregon që ata janë disa lojtarë cilësor, edhe po shpresoj që mesfusha të funksionoj, pasi mesfusha është zemra e ekipit, nëse mesfusha funksionon mirë, atëherë edhe mbrojtja po edhe sulmi do të jetë më efikas. Kurse sa i përket mbrojtjes, nëse kena pyetje. Kemi mungesë tash në mbrojtje, kemi mungesën e Hadrxhonit, po ashtu edhe Vojvodës. A mendon që lojtarët e cilët do t'i zëvendësojnë këta dy mund t'ia dalin? Po, sidomos Vojvoda është një mungesë shumë e madhe. Jemi mësu Vojvodën me pa në ndeshjet tona. Vojvoda është në një formë të jashtëzakonshme dhe me ekipin e tij e kemi pa luajtur si gjysmë mesfushori apo edhe mesfushor, po ashtu edhe në defanzive jep maksimumin. Me të vërtetë është mëkat që sot nuk e kemi, po edhe këta që kanë hyrë besoj që do ta japin maksimumin. Onën e majtë kemi Alitin në vend të Adrxhonaj që më të vërtetë po mungon edhe ai për arsye personale apo edhe familjare mund ta themi. Kurse Alitin e kemi pa në atë pozicion që luan, nuk është më i miri ndoshta në atë pozicion, po shpresojmë që në katërshën e fundit do të thotë edhe ta kemi një komponent të mirë. Në qendër kemi po Kastratin, që është kampion më veç herë në fundit me ekipin e Currit, ka qenë një prej shtyllave të ekipit, po mendoj që Kastrati Ramani një dyshe perfekte, gjatë mirë, fizikusin e mirë, përvoja mirit me të vërtetë tregon shumë, edhe onën e djathtë po shpresoj që ka më funksionu edhe ka më ecë gjithçka mirë. Sa është e rëndësishme një fitore sot për ballë Çipros, dhe a mendon që ky kundërshtar është i rrezikshëm për kombëtarën tonë? A e një kombëtarën e Çipros? A mendon që ka potencial kjo skuadër për t'i bërë probleme kombëtarës tonë? Shumë pyetje mirë. Do të thotë Çiproja nuk është në nivelin tonë. Edhe ashtu me statistika nuk qëndron ku më di so lart, ndoshta 2 vende më mirë në ranglistën UEFA-s dhe të FIFA-s, po ju ndoshta po e dim që gjithë na jemi veç vend pranuar në këto instanca dhe sigurisht ne kemi një ngritje shumë madhe për këto vite që kemi luajtur futboll. Shpresojmë që shumë shpejt këtë ekip Çipros ta shohim shumë larg nga ne, pasi e dim gjithë që na qëndrojmë shumë më lart me cilësi. Vetë vlera e ekipit kombëtar tonë dhe vlera e ekipit të Çipros tregon shumë. 18 milionë është parafërsisht vlera atyre, kurse Jonja është 70 milionë e më lartë. Kështu që kjo tregon që ne kemi me të vërtetë cilësi, edhe kemi do të thotë lojtar kualitativ. Sa i përket fitores, do të kishte më qenë lojë, do të thotë një fitore e mirë, po të kishim e fitu, unë që shpresoj shumë që do të fitojmë, do të pas parasysh formën e lojtarëve, do të thotë aktivizimi i lojtarëve të tyre në ekipet që luajnë, edhe atë formë që kanë pas deri më tash, shpresoj ta bartin. Më ju referu edhe lojës fundit që kemi lu, me të vërtetë kanë dhënë një potencial shumë mirë me trajnerin e ri, që me të vërtetë është ambientuar shumë mirë dhe më duket si me qenë që 5 vite me lojtarët. Në varson do të debutoj
në ndeshje zyrtare. Po edhe për ata po them, do të thotë në lojën e fundit e kemi pa një komunikim shumë më të mirë se trajneri para prak me lojtarët, sidomos me Don Zhegrovën e me shumë lojtar. Kam dëgjuar edhe do të thotë nga brenda që atmosfera është shumë mirë, kjo vlen shumë, pasi kur është harmonia në ekip mirë, atëherë edhe lojtarët janë më të komponuar, e japin maksimumin për njëri tjetrin. Shpresoj që të filloj me një fiture, edhe për hir të trajnerit që më të vërtet është një trajner i madh, me ka një trajner shumë i mirë, me renome, edhe për hir të Kosovës edhe të kësaj lige, po edhe të vlerat tona që i kemi. Ndërkohë të dielën e presëm Greqin këtu në stadiumin Fadil Vohri, në rast fitore sonte. A mendon që do të jemi skuadra numër 1 favorite për ta fituar grupin dhe për të dalë pastaj në grupin B? Po sot vetë nëse fitojmë, që unë shpresoj shumë, po e them edhe herë. Në mes Greqisë dhe Irlandës, sepse Çiprin më duket po e shes si outsider. Në mes të Greqisë dhe Irlandës, cilën është skuadër më të fortë, cilën është konkurrent më të fortë të Kosovës? Pa i dy atë janë pothuajse në njëjtin nivel, ndoshta Greqia kohëve të fundit na ka bërë problem, me Irlandën nuk kemi ndeshje edhe aq shumë. Nuk e dim ndoshta edhe vlerat 100% të saj, po me Greqinë e dim që më të vërtet ka një ekip shumë cilësor, një ekip shumë mirë, edhe me ta jemi ndo baraze, ndoshta edhe na kanë mujt, kështu që me ta unë e shoh Greqinë pak më të fortë, po përndryshe edhe Irlanda është një super ekip. Shpresoj sot me fitu, kthehet vetbesimit të lojtarët, edhe pse ndeshjen e fundit me Jordanin kemi treguar shumë çka, apo ka qenë me Jordanin, thash mos u gaboj. Kështu që ajo ka kthy vetbesim, kjo ndeshje sot me Çiprin, edhe shpresoj edhe në të dielën me Greqinë veç të hym si jo si ta fillojmë në ndeshje, mund të themi, si inferior, po tim, si lider, si ekip, që edhe ne mund të fitojmë ndaj Greqisë edhe në Prishtinë, po edhe në Greqi. Një pyetje, duke parë që këta lojtarë që disa vite janë duke luajtur bashkë, edhe disa nga ta janë të moshës 27, 28, disa dhe 30 vjet. A mendon që është ky treni i fundit për këtë gjenerat për ta kapur një kampionat evropian? Po ndoshta edhe mund të jetë, po nëse i referohemi lojtarëve të mëdhej që i kemi, do të thotë që i shohim nëpër televizion, mosha veç nuk po tregon pothuajse vetëm numër, pasi lojë që i tregon, do të thotë potencialin që i jep ndeshje, ajo tregon më shumë. Do të thotë nëse këta lojtarë punojnë shumë, janë nëpër ekipet e tyre, do të thotë luajnë në 19-shën e parë, janë lojtarë që dhojnë maksimumin atje, sigurisht se kombëtarja do t'i ftoj deri në atomin e fundit që ata do të munden. Përndryshe nëse përtrihet edhe gjenerata, atëherë nuk do të ketë asgjë të keqe, pasi na kemi lojtarë shumë të mirë që luajnë në Evropë, edhe shpresoj që më të vërtet të vinë lojtarë cilësor, pasi edhe kemi lojtarë cilësor, janë duke ardhur, po edhe nëse vinë edhe 3, edhe ata ta përforcojnë, ta bëjnë edhe konkurrencën edhe më të fortë, pasi konkurrenca arrit nivelin. Pasi jemi veç edhe rreth 15 minuta para fillimit të takimit, apo na jap një parashikim në rezultat? Pse nuk është shumë i preferueshëm, po për shikuesit. Ka kam qef, përndryshe një prognozë nuk maj me jap, ashtu po dëshira ime kishte me qenë 2-0 sot, dëshira imja, pasi e di potencialin, e di formën e lojtarëve, shpresoj Don Zhegrova edhe sot Muriqi të shënojnë nga një gol, edhe ta përmbyllin këndeshjet sonte, edhe të vinë të lumtur, të festojmë pak, po jo shumë që të jemi të gatshëm për lojën e ardhshme kundër Greqisë. Zotri Dragusha, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Direkt. Faleminderit edhe juve, e përshëndes Drinin shumë, punë të marr, faleminderit edhe ty, respekt. Po, Drini, këtu e kemi mbyll edhe bisedën me ish-lojtarin e kombëtarës së Kosovës, Muhamet Dragusha. Tani linja është për ju. Faleminderit shumë, Elber. Faleminderit edhe zotrit Dragushës. Shkojmë me detajme të hollësishme rreth zhvillimeve të tjera që morën vëmendje dhe e shënuan këtë ditë. Shkojmë tani me fokus ka politika dhe drejtësia. Gjatë ditës, Prokuroria Speciale ka njoftuar se ka nisur hetime lidhur me pretendimet se ministrat e qeverisë kurti kanë keq përdorur 1.1 milion euro të buxhetit të shtetit. Hetimet ka nisur një ditë pasi Partia Demokratike e Kosovës publikoi një dokument duke thënë se 2 ministrat e qeverisë kurti, Doni Gërvalla dhe Fitim Danka, janë të përfshirë në një aferë korruptive. Sipas PDK-s, fjala është për një memorandum bashkëpunimi mes Ministrisë së Zhvillimit Rajonal dhe Karitasit Zvicran, në bazë të së cilit buxheti i Republikës së Kosovës shpenzohet kundërligjshëm në shumë prej 1.040.000 eurosh.
Ndërkohë, përpos rastit të ministrës Gërvalla, prokuroria ka konfirmuar gjatë ditës se ka nisur hetime edhe në rastin e përgjimeve të publikuar rishtas në të përditshmën gjithësisht mediumin online nacionale, në të cilin apostrofohet ministria e udhëhequr nga ministri tjetër i qeverisë Kurti, Liburn Aliu. Kaq për akuzat ndaj ministres Gërvalla dhe ministri tjetër Fitim Danka, të cilat i bëri dje Partia Demokratike e Kosovës, ka reaguar sot edhe organizata Caritas Kosova, e cila është distancuar nga një zhvillim i tillë, duke thënë se kjo organizatë s'ka të bëjë fare me një zhvillim të tillë. Në komunikatën e Caritas Kosova thuhet se ajo është organizata e vetme që njihet nga Kisha Katolike si organizatë humanitare dhe që ka legjitimitetin për të vepruar me këtë emër. Caritas Kosova ka theksuar se funksionimi i organizatave të tjera me të njëjtin emër në Kosovë është shkelje flagrante e reputacionit të emrit të saj. Me ligjin për marrëveshjet ndërkombëtare. E lidhur me këto zhvillime që përfshin drejtësinë dhe politikën, pati një reagim gjatë ditës edhe nga shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelard Tahiri. Ai online shkroi se është e pabesueshme se me çfarë guximi kanë filluar të abuzojnë me param publike ministrat e qeverisë Kurti, duke mos u tunduar të dinë për ligjin. Lëre më të nënshtrohen ligjeve kur është fjala për shpërndarjen e parave të taksa paguesve të Kosovës. Nuk largohemi nga drejtësia, por tani shohim është Instituti i Kosovës për drejtësi me përkrahje edhe të Departamentit të Shtetit Amerikan që mbajti konferencë për media në të cilën u prezantua raporti rreth administrimit të sistemit të drejtësisë në Kosovë. Sipas IKD-s dhe këtij projekti, KQK-ja dështoi të bëjë vlerësimin e performancës së gjyqtarëve të Kosovës. KQK gjatë vitit 2021, domethënë ka shënuar progres lidhur me miratimin e legjislacionit sekondar, domethënë me vitin paraprak. Mirë po regres ka shënuar në miratimin e akteve normative, kryesisht me ato që i ka parapor me planin e saj të punës për vitin 2021, si dhe një fenomen negativ që ka shoqëruar KQK-n, domethënë gjatë vitit 2021, ka qenë edhe mos miratimi i akteve nënligjore të parapora me ligjin për Këshillin Gjyqësor të Kosovës dhe ligjin për gjykatat. Sa i përket transparencës së Këshillit Gjyqësor dhe sistemit gjyqësor, ajo që mund të thuhet është se këto, sikurse Këshilli Gjyqësor, po ashtu edhe në tërësi sistemi gjyqësor çalojnë shumë. Them tani fokusin ka trusti, deklarime se po punojnë për të siguruar vota dhe se do të votojnë kundër pati sot gjatë ditës sotme. Lushtaku nga PDK ka bërë të ditur se po vazhdojnë që të provojnë dhe të punojnë, t'i bindin deputetët e Kuvendit të Kosovës për të votuar projekt ligjin për tërheqjen e mjeteve nga trusti pensional, derisa ka thënë se janë duke u konsultuar edhe me deputetët jo shqiptar për këtë çështje. Sigurisht, ne jemi duke u angazhuar maksimalisht që t'i bindim që mas pari gjithë institucionet e vendit, sidomos ato që kanë pjesën e përmbushjes së këtij ligjit. Kemi diskutuar edhe me Fondin Pensional të Kosovës dhe ata na kanë thënë që asnjë problem për neve nuk ndërmerr nëse aprovohet ligji për tërheqjen e 30% nga Fondi Pensional i Kosovës, dhe këtë drejtim ne e kemi pasur që arsyeshmërinë edhe aspektin ekonomik edhe përmbushjes së kësaj është e mundshme, po sigurisht kjo pjesë mbetet është ndërgjegjja deputetëve, sidomos të atyve të pozitës, sepse po dërgohen ignorant ndaj kërkesave të qytetarëve, po dërgohen të shurdhur
ndaj kërkesave të qytetarëve dhe fatkeqësisht këtë arrogancë ata po arsytojnë me votën që i ka dhënë qytetarë me 14 të shkurt, që kanë dhënë mbi 50%. Dhe fatkeqësisht ne e dim që kjo qeveri po mendon që demokracia përfundon vetëm në zgjedhje. Demokracia nuk është vetëm në kohën e zgjedhjeve, demokracia vazhdon, është proces dhe në këtë formë gjithmonë konsultimi me publikun do të vazhdojë çdo ditë 24 orë dhe edhe 7 herë në javë, edhe 365 ditë në gjithë vitin. Dhe kësaj lloj qeveria po të regohet hipokrite së pari, por sigurisht edhe arrogante ndaj kërkesave të arsyeshme që kanë qytetarët. Dhe sigurisht nëse qeveria nuk përmbështet vetëm se po shihet dhe mazhoranca dhe partia vetëvendosës po tregon që nuk po mbështet kërkesën e qytetarëve për tërheqjen e trusit, sigurisht ne do të shurtojmë edhe veprimet e tona karshi neglizhencës, arrogancës dhe karshi kësaj hipokrizie të madhe të vetëvendosjes. Derisa opozita po punon që të siguroj votat e mjaftueshme kur në ditën që do të votohet të kaloj ky projektligj, 2 deputet nga grupi multietnik, Erxhan Galushi dhe Firdon Lala, kanë konfirmuar sot gjatë ditës se nuk do ta votojnë një iniciativë të tillë, të nisur nga opozita me arsyetimin se sipas tyre komuniteti që ata përfaqësojnë nuk përfiton asgjë. Për të elaboruar më në detaje këtë qëndrim të tyre, ne kemi Erxhan Galushin, deputetin nga LPRK-ja, Lëvizja Përparimtare e Romëve të Kosovës, në linjë të drejtë për drejtë. Zoti Galushi, përshëndetje nga studio. Përshëndetje edhe për juve. Atëherë, sot morët vëmendje të madhe pasi deklaruat se nuk do të votoni për krijimin e mundësisë që qytetarët të kenë të drejtën të tërheqin një pjesë të parave të kursyera në trust dhe reagimi juaj mori vëmendje pasi edhe shpresa e opozitës për sigurimin e numrave është edhe tek grupi juaj, edhe tek pjesa tjetër e komuniteteve. Pse ky vendim i juaj në këtë formë? Faleminderit edhe një herë. Jo, faleminderit për pyetjen. Ashtu që keni pa edhe në rrjetet sociale, në mediat të ndryshme, unë dhe kolegu im Firdon Lala jemi deklaruar që nuk do të votojmë tërheqjen e trustit, e cila me thonë temë është tash më shumë se 1 muaj e gjysmë, e cila po qarkullon në shtetin tonë, në politikë, në përgjithësi, dhe arsyeën kemi dhënë dhe kemi thonë që arsyeja pse s'po dojmë na me votu është sepse interesat e qytetarëve, të cilët na i përfaqësojmë të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian, besojmë që nuk përfitojnë asgjë nga tërheqja e trusit për arsye se më shumë se 90% e këtyre komuniteteve nuk janë të përfaqësuar në institucione publike dhe diku rreth 30% prej tyre jetojnë në varfëri të skajshme. Kështu që unë nuk besoj që tërheqja e trustit apo votimin për tërheqjen e trustit do të jetë në dobi të komuniteteve të cilët ne i përfaqësojmë. Ne do të qëndrojmë pas politikave të cilat vërtet kanë një ndikim jashtëzakonisht të madh në komunitetet rom, ashkali dhe egjiptian. Për shembull në politikat sociale, do të bëjmë trosni që sa më shumë të promovohen këto politika dhe të përfitojnë prej këtyre politikave. Ne jemi të interesuar që sa më shumë të avokojmë dhe të kërkojmë që të rritet punësimi i këtyre komuniteteve dhe besoj që në këtë mënyrë ma shumë do t'i mbrojmë interesat e komuniteteve dhe me të vërtet do t'i bëjmë nder komuniteteve të cilët ne i përfaqësojmë. Po, a ka kjo në fakt të bëjmë më shumë me një presion nga qeveria, nga kryeministri Albin Kurti, apo vërtet është një qëndrim autonom i pavarur nga ona juaj dhe e deputetit tjetër të, do thotë, zotit Lala? Në këtë rast, unë mund të përgjigjem vetëm për veten time, sepse për një gjë të tillë jam pyetur edhe para 1 muaji e gjysmë, kur kam qenë në Hag, atëherë në vizitë, dhe ju më përgjigjur përmes
WhatsAppit atëherë në gazetën Front Online që qëndrimi im lidhur me tërheqjen e trusit është ky që po jo komentoj tash juve dhe atëherë nuk ka qenë ndonjë diskutim në kuvend lidhur me tërheqjen e trusit, po kjo një qëndrim tërësisht kështu t'i pavarur prej onës time dhe sepse mendoj dhe bindja ime lidhur me trustin për interesat e qytetarëve të cilat unë i mbroj, mendoj që është ky më i drejti. Po, a ju ka komuniku dikush nga mazhoranca, nga vetëvendosja, nga qeveria, lidhur me pozicionin e juaj pasi dita kur do të votohet në kuvend pa afërën? Diskutimet janë krejtësisht e natyrshme edhe nga mazhoranca, po edhe nga pjesa e opozitës. Vetëm të vërtetoj faktin se jam tërësisht i pavarur në vendimet e mia, dua t'ju kujtoj juve dhe gjithë qytetarëve të cilët na ndëgjojnë se unë kam qenë edhe karshi mazhorancës kur ka qenë propozimi i rezolutës kundër shtrejtimit të rrymës dhe atëherë kam qenë i rreshtuar me opozitën. Kështu që çdo gjë që është në interes dhe në dobi të qytetarëve të cilët unë i përfaqësoj, pra të komunitetit tonë të cilën unë i përfaqësoj, gjithmonë do të veproj çka është më së miri për ta. Okej, po mos është ky mbase një qëndrim pak egoist nga ajo që artikuloni si që ju ka shty ta merrni këtë vendim që të votoni kundër, pasi shikuar nga një prizëm tjetër Romët dhe të tjerët në Kosovë jetojnë më mirë se në shumë shtetet e Evropës dhe kanë më shumë të drejta se në shumicën e shteteve të Evropës. Tash egoizëm, lidhur me pyetjen egoizëm në përgjithësi apo? Jo, në këtë pikë, tek trusti, që po thoni ne spërfitojmë edhe nuk e votojmë. Jo, arsyeja është normal që kam pas diskutime edhe me disa ekspertë lidhur me çështjen e trustit dhe diskutimet më shumë vetëm që i kanë forcuar bindjen time sepse nuk duhet ta votoj trustin dhe njëra prej atyne është edhe se tashmë edhe publikimet e cilët kanë dalë se vetëm diku 8 apo 10% të qytetarëve dhe ata të cilët vërtet nuk ju ndihmon asgjë tërheqja e trustit, të cilët jetojnë mirë, vërtet mirë në jetën e tyre publike, do ta kanë mundësinë të tërheqin një shumë të parave prej trustit që ata tashmë i kanë pra të akumuluara në me thonë kështu. Por mendjen nuk do ta ndryshoni fare. Jo, është qëndrimi im, është bindja ime lidhur me këtë që po ju them juve dhe po shpresoj që në të ardhmen do të rritet punësimi i komuniteteve dhe do të rriten politikat sociale në të mirët e komuniteteve dhe tashmë jeni në dieni që dje në vendimin e qeverisë është votuar edhe mekanizmi për punësimin e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian me masa afirmative, që besoj që vërtet është një kohë e cila do të jetë kohë që do të reflektoj drejt për së drejti në këto komunitete për arsye se ne edhe më herët kemi pas disa mekanizma të tilla, pak më të ndryshme, por të cilat nuk kanë qenë aq të suksesshme duke pas parasysh numrin e përfaqësuar të tyre në institucionet publike. Okej, zoti Galushi, faleminderit shumë për kohën që ndat dhe elaborimin e qëndrimit kundër rreth kësaj iniciative të opozitës. Faleminderit dhe nga ana juaj. Ndërkohë, mbesim në kuvend, ne i kthejmë fokusin ka Amerikanët, gjithësisht ambasadori i SBA-s, Jeffrey Hovenaer, që takoi deputetët e gjithësisht antarët e Komisionit Parlamentar për Politikë të Jashtme, me të cilët diskutuan për çështje të sigurisë dhe të politikës së jashtme. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenaer, u shkoi në zyrë deputetëve të Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diaspor. Në takimin me dyert të mbyllura, folën për sigurinë kombëtare, politikën e jashtme e shumë tema të tjera. Pas takimit, Hovenaer ka vlerësuar punën që po bëjnë deputetët e këtij komisioni. Me kryetarin të antarët e komisionit si dhe me ambasador dhe kolegë të tjerë këtu në Kosovë, kishim një diskutim të frytshëm për një sër çështjesh për sigurinë dhe politikën e jashtme. Kam konsideratë lartë për parlamentin si element i sistemit demokratik dhe bazuar në këtë diskutim dhe asaj që kemi pasur më herët, kam shumë respekt për antarët e këtij komisioni, për punën që bëjnë në mbështetje të politikës së jashtme dhe sigurisë kombëtare të Kosovës.
Ndërsa, kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme, Haki Abazi, ka ripotencuar lidhjet e forta që Kosova ka me shtetin Amerikan. Rikonfirmuam lidhjen e marrëdhënien speciale strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rrugtimin ton të përbashkët drejt integrimeve euroatlantike, natyrisht që rikujtuam disa prej aspekteve të ecjes së Kosovës drejt shtetëndërtimit plot. Sipas Abazit, komisioni është i hapur t'i dëgjojë këshillat dhe përvojat, sidomos të ambasadorëve të SBA-s, të cilët kanë përvojë të jashtëzakonshme në procesin unik të shtetbërjes. Ndërkohë në pjesën tjetër të Direktit, në pjesën qendrore, do të kemi një intervistë realizuar nga kolegu Fitim Majkovci me Institutin e rëndësishëm ndërkombëtar Amerikan, Republikan, gjithsesi do të flasë drejtori rajonal për Evropë i kësaj organizate të rëndësishme amerikane, Paul McCarthy, për sfidat e Kosovës në politikën e jashtme, marrëveshjet ku Kosova e Serbia janë të përfshira, sfidat politike që vijnë prej proceseve si Ballkani i hapur e asociacioni i komunave dhe tema të tjera. I diskutojmë dhe përballim pas pak në intervistën pra të realizuar nga kolegu Fitim Majkovci.
Për raportet Kosovë-SBA, dialogun Kosovë-Serbi, për raportin e Kosovës drejt ndërkombëtarizimit, si dhe për samitin juglindor që mbajt para pak ditësh në Maltezi, sot do të kemi një intervistë me drejtorin rajonal për Evropën nga Instituti Ndërkombëtar Republikan, për të dhënë pak kontekst se çka është INR-ja apo Instituti IRI, që nga gjuha angleze, pra është ky akronimi i këtij instituti që në thelbë trajton dhe synon pra në fakt avancimin e demokracisë në mbar globin. Për më shumë detaje, ne do të zhvillojmë pra si që thamë edhe më herët intervistën me drejtorin rajonal të këtij instituti, zotrin Paul McCarthy. Mr. McCarthy, a pleasure to have you. Thank you very much, and it's great to be with you and your viewers at ATV. Thank you. So I made a short introduction about IRI, but what is the International Republican Institute? What its field of work? In how many countries does it represent? Does it work, and for how long? Well, IRI is a US-based non-governmental organization that was established by the US Congress in the early 1980s to help people around the world build democratic representative systems and to encourage open electoral processes around the world. And that's what we continue to focus on. We focus on political party development. We focus on the role of women and youth in the political process. We make sure that information is out there at the disposal of political parties, including relevant public opinion polling that we do regularly in many countries. And we work in 69 countries around the world, so we have a global presence. Yeah, I described at the beginning of this interview you as a regional director for the Europe, but you mostly work on the Balkans, right? That is correct. So how has gone your work in Balkans? What's your expertise, let's just say it like that? Well, I have a special love for the Balkans, and my first visit to the region was in the early 1990s. So I've been involved one way during the war in Bosnia, actually, and I've been involved ever since. And it's a place with very interesting dynamics, so it always has attracted me. The people, the sense of humor, the cuisine, I can never give it up. Yeah, so I will be more political now. So IRI stood behind the recent conference on Southeastern European Summit in Montenegro. How would you assess or describe the meeting in overall? What was your expectations and what was it concluded? IRI with the Southeast European Democracy Summit likes to bring together groups of people who don't normally meet together. So not only high-level officials, but also political party leaders, young political party leaders, civic activists, and researchers to interact with one another. And we were very happy to have as our host at the meeting the new Prime Minister of Montenegro, Dritan Abazovic, and also present at the meeting was Kosovo's President Vjosa Osmani. Yeah. While at Mrs. Osmani, what's IRI political relations with regional headquarters of Kosovo? What's IRI involvement on the Kosovo political field? We have an office here since 2020, and it is very active in political party development. We're currently helping political parties develop their outreach to youth and women constituencies in particular. This is what we found when we did a political party assessment last year as the most important field to be working in. And we've heard from political party leaders that this is exactly where they need assistance. So that's where we are applying our efforts right now. So I would just go on to the topic of Open Balkans, since this is a topic with huge interest, with big interest in Kosovo. So while on this topic, your institute
covers the vast majority of Balkan territory and its politics. What about this initiative? Many critics have observed the initiative as a replacement of the Berlin process. So the EU lead process, what's your take on that? What's US take on that? Well, if I could start out by saying we saw a very interesting debate between Prime Minister Abazovic and President Osmani on this point, and we understand why Kosovo has serious reservations about the Open Balkan Initiative. So I wanted to say that right at the get-go. One thing that we discussed with the people there at the conference was that putting labels on regional cooperation is not the best approach. What we need to do is find areas where countries can work together and build out from there, and not label it first and then try and solve the problem that way. So there may be some aspects of the Berlin process which are absolutely necessary. There may be some aspects under Open Balkans that we can work together with. I think Prime Minister Abazovic made some of those points that we need. It's less about labels and more about finding the areas that we need to be working together on. While on this discussion, I believe you know the Kosovo stance on Open Balkans because our politicians actually have declared that they do not want it as an initiative, especially because of what it represents, and that they are looking forward to EU. So do you think that this Open Balkans, let's just say this project, is a sustainable project since it's not fully inclusive, taking into account the refusal of Kosovo onto this matter? Rather than sort of declaring the death of Open Balkans, I would like to say that Open Balkans can develop into something that looks quite different, that may be more acceptable to Kosovo down the road. And this is what we were trying to reach towards. If not Open Balkans as it is right now, what areas will work so that we have the greatest number of countries in the Western Balkans involved in this? Are there other countries that could get involved that are not necessarily in the Western Balkans? For example, Bulgaria could get, I know they have an interest in the Western Balkans. There's energy issues that links Bulgaria to the rest of the peninsula. Let's maybe look at that as well. So there are a lot of areas that we could look at. What's important is that we find areas where Kosovo and Serbia can be in the same room, not necessarily at the state level, but maybe through political parties, political party representatives. Since the name issue is so difficult for both sides, maybe that can be it. But not only Serbia and Kosovo, other countries need to be involved if there's to be true regional cooperation. Yeah, like you said, and we actually seen for example, we have seen, in fact, that Kosovo insisted that Open Balkans should be denied, mostly because of Serbia's reputation and mostly because of Serbia's political involvement in it, which tries to have an open market, let's just say, above all others. Can it be denied, the Open Balkans initiative? Can it be denied, like excluded from the table, because this is a point where both countries do not agree with each other? Even though we have Albania and its Prime Minister, Edi Rama, that is actually pro to this project. Yes. That is for the countries in the region to decide, and not for us outsiders to decide. What I would say, though, is that the regional cooperation initiatives, which are so important for the region's stability, for the country's entry into the European Union, which is very important for their NATO membership longer term, regional cooperation, whatever it's called, is absolutely necessary. Will it look like Open Balkans? Maybe, maybe not.
That's what I'm saying, but it's not for an organization like IRI to decide what will help the countries in the region join the European Union is showing that they can do it themselves. And I think, again, Prime Minister Abazovic's message was, I think, productive and a useful point of departure on finding those areas where countries can work together. And IRI, to the extent we're not an official body, we're a non-governmental organization, we can provide a venue for these discussions given our access to various leaders around the Western Balkans. Or just like to serve as a council, for example, just to orientate the parties involved? Mainly to provide the venue. Orientation may be too strong a word. You mentioned NATO above others, NATO alliance and EU. Kosovo is somewhat part of a complicated process for the visa liberalization and all that, taking into consideration that Kosovo leaders have always mentioned the importance of USA's relationship with Kosovo. What's Kosovo's road towards visa? How do you see it, Kosovo roads towards visa membership and joining into these organizations, international European organizations, having in mind the guide of USA's towards Kosovo? Well, I think because this is the EU we're talking about and not the United States, it's not my place to tell the EU what to do. But I think, again, I return to the point of regional cooperation. I think the more positive developments there are between countries in the region and visible efforts to build cooperation in the region, this can only help Kosovo's path towards visa liberalization, towards NATO membership, and towards EU membership in the long run. Yeah. You said it earlier that you had that IRI serves, cooperates with political parties. What's during your time in charge? How do you see Kosovo's progression so far? I think Kosovo has a vibrant democracy. I travel around the region quite a bit, and I'm always impressed by the healthy political competition in Kosovo, and by the desire for Kosovo political parties to continue to grow and develop and to understand how they best can represent their constituencies, but also serve their constituencies. And on this trip, I've been away because of COVID for too long, and now coming back, I see just a lot of very positive developments in this country. What's the relation between all political members? You said it yourself, but with especially with the government headquarters, what's your relation with Kurti's government, if exists one? And I would like to stop more at the elections. We have had so many elections in such a short span of time. For example, we had first Kurti in charge, then again we had the Mr. Abdullah Hoti's government. Then again we had some elections where Kurti was again Prime Minister of Kosovo. How does this affect a state into its foreign policy, for example, and relations for initiatives such as Open Balkans or even NATO alliance? Well, just to answer your question in two ways. One, we focus, because you asked about our relationship with the government, we work with political parties, and we work with political parties across the political spectrum. So currently we're working with 7 political parties. We could work with more. It's just a matter of time and effort and resources to be able to do it. But we try to take as broad approach as possible. Kosovo has gone through a number of elections. There has been some, it's been an up and down path over the past several years. There's no doubt about it. Sorry to interrupt, taking into consideration that we had local elections also, well, which somehow stops the progress of one or another project to be initiated.
Yes, well, I mean, I can't comment on that, but what I can comment on is that Kosovo's democratic path is not a lot different than what you're seeing throughout the region. There's been a lot of political upheaval, even in Europe, in advanced European countries. I mean, look at Bulgaria, if you want to know a country that has had many elections, and they're an EU and NATO member. So we can't predict how democracies are going to go, but what I do know is that in the end, democracies are the best for a country's prosperity and stability in the long run. It may not, it's never a smooth road. There are always bumps in the road. And certainly in my own country's case, if you look back at the full history of the United States, we have not had a straight path or a smooth path towards establishing our democracy, but what we try to do is learn from our mistakes and learn from our experiences, and I expect every country, including Kosovo, to do just that. Yeah. Well, talking about the hardships of paths, dialogue is also a process that Kosovo and Serbia are going towards it without actually having an agreement on some topics. During ex-president of United States Donald Trump, Kosovo and Serbia actually had a meeting on Washington and had an agreement. How do you see that agreement being implemented now? Is it being respected by one or the other country? I think that agreement has not been fulfilled for a number of different reasons that I don't really want to go into, but one aspect of it that I think needs to, whatever administration is in power, that needs to continue to be focused on is the economic side of it, because I think there is possibility for some momentum on economic agreements and to keep things away from the political realm as much as possible and focus on trade, on tourism, on whatever that builds prosperity in the region. So I think that that's, whatever administration, I think that that's what needs to be focused on. Taking into account the economic process and everything, and especially the relations between USA and Kosovo, what's your stance on Kosovo rejecting the USA's gas, the gas agreement between? It has been told that the actual government has rejected the gas agreement. What's your stance on that? I was not aware of that, so I don't have any comment on it, to tell you the truth. As I was saying, so we have been discussing the dialogue part. What about the association of municipalities? That's also a process which Kosovo and Serbia have grown into this process of the dialogue without an actual agreement for this long. How does a process like the association determines Kosovo's or Serbia's fate? I would leave that to people much higher than me. I've heard people talking about it. It is something that needs to be agreed by both sides. And how does that agreement actually, or not having an agreement in principle, affect the economics part of both countries? It's not necessarily a deal breaker. I think economic agreements can take place if there are the right people at the table with the right attitude. Economic agreements can take place without higher level political issues, not just the ASM, but many other things. I think our philosophy is that you can get agreements that are at a much lower level, that are in the interests of people in the form of people-to-people agreements, and then build it up from there. The Association of Serb Municipalities is a very difficult issue for both sides in this agreement. Yeah, well, having said this, what's your opinion on Kosovo and USA relations? What's your stance on that? How do you describe the relations now? Are they cooled down, or are they going forwards, especially taking into account the last visit of Prime Minister Kurti in USA?
Washington is been very focused on the Ukraine crisis. So the Prime Minister's visit came in the context of that. There's also concerns on the part of U.S. foreign policy with regard to China, all of the developments in East Asia, China, Taiwan, North Korea is testing ballistic missiles again. So the U.S. is focused on those issues right now. That does not mean that Kosovo-U.S. relations are any less important. I think the relations between the two countries are excellent and will remain excellent, and there are historical reasons for that, and that's going to continue. There's strong support for Kosovo on Capitol Hill. We shouldn't remember that we have 3 branches of government in the U.S., and there's strong support for that. We have board members who are senators who sit on Albania issue caucuses within the U.S. Congress, and that's very, very important. Yeah. You mentioned the war in Ukraine that's currently happening. What's the stance on Serbia, because they have denied giving sanctions to Serbia? How does that affect the Balkans, having a country that does not hold any sanctions against another country which is seen as the aggressor? It makes things very difficult. That's all I can say. It's if a country that wants to become a greater part of the West should not be dealing with Russia in the way that Serbia is dealing with Russia. And how does IRA into all that? What does it take in consideration? How can it work with Serbia in this process to actually move them from that stance to the more pro-European or U.S. stance? Well, like we work in every country, we're working in Serbia with multiple political parties to strengthen that. We want to see more political pluralism in Serbia so that opposition parties can compete in the political system. We were glad to see the opposition parties returning to the parliament after boycotting the elections. That's a good first step. It's not going to be solved overnight, but I think more political pluralism in Serbia is what we will be involved in. Yeah. How do you see Kosovo policy on that, all Kosovo political stance on international sphere? How has it progressed since declaring the independence in 2008 and so far? How have you seen all the progression so far? Kosovo is operating in a very difficult environment, but I have to say, coming here after being away for 3 years, and every time I come back, I feel that Kosovo as a society, leaving aside everything outside, I see more and more improvements. The attitude of the people, the friendliness of the people, the openness in the political system to work together. You have a very competitive media. I know you come from the media, and that's a good thing that you have so many. So when I think of Kosovo, I think of a growing and more healthy democracy. Mr. McCarthy, what does the future hold for IRA in Kosovo, and what are the next steps during your tenure here in Kosovo? We are going to continue to expand our programming. We will take a greater interest in regional cooperation in the region. In Kosovo specifically, continuing to build our relationships with the main political parties here and helping them grow as strong democratic institutions. Mr. McCarthy, thank you for the interview. Ishte pra kjo intervista me drejtorin rajonal nga regjoni pra I Evropës, zotrin Paul McCarthy nga Instituti Ndërkombëtar Republikan. Kaq nga kjo intervistë, e ne shihemi në intervista të tjera. Abonohuni në kanalin ton zyrtar në YouTube.
Ja vlen me ardha edhe në Graçanic, sepse edhe kjo është top.